so good. You're so good. Thank you.
Myslím, že... Oh!
Dhe zotri Vëllezri dhe motrat e vit i pran. Ju përshëndes dhe ju falenderoj nga zemra. Për të uragan të shpresës, për të uragan të entuziasmit, të shprehje të padurimit të Tiprës. Vitën e radhë kam qenë mesin tuaj dhe kurs më kam munguar mbështetja, respekti, dashamirësia juaj, por si asnjëherë më parë nuk e kam parë të shesh të mbushet të shpesh.
timër 8 vjeçar, i mbushur me vuajtje, me patrici, me ankë dhe papunësi, me emigracion të nxitur nga një ekonomi të shkatëruar nga qeveria dhe kryeministri Nikje. Këto 8 vite e kemi qenë bashkë, kemi të bërë palë bashkë dhe përkundërshtuar bashkë. E në pak qëndër pak. Mbrapshtit, zullumet, padrejtësit që kanë rënuar ekonominë e dibës e të Shqipërisë, që kanë shkatruar ekonomitë familjare dhe kanë urur kokën e prindërve shqiptare për afive tyre. Për sërë, ju kemi mbjohë këtu për të shkuarën, për për të ardhmen të cilës të prindë. A i dhe ata që morën peng ekonomi tuaj, një qenit tuaj, arsimin dhe shëndetësin, a i ta janë një pakicë absolute që i kanë orët dhe ditët e numruara, e ardhja është e pisës! Kudo, dit për dit, e nat për nat, le t'jemi ne korrierët e ndryshimit që po vjen për zë Shqiptarë. Dhe për dal, jeni ju, shumica të rrëmuese e dibranëve, demokratë dhe socialistë për së bashku. Kudër Shqipërisë së terrorit, frikës e arogancës qeveritare. Është Dibra dhe Shqipëria e shpresës, e besimit, e ndryshimit, e dhe së shpeti do të arrimar vendin që i ka takuar prej historisë dhe menqurisë Dibranëve në çdo fush, duke nisur me i hapjen e filialit universitetit këtu, në Peshkopirë. Në të drejt që në të drejt është krenari kontare e menqurisë, që si që tha një nga intelektualet më të shquar Dibranë. Dibra ka qenë universitet para se të kishte universitet, e pra do të ketë prapë universitetit. Arsimi, e të ardhme së të pime tanë, nga e kote është ju pyës, pas 8 vitesh lëngate dhe dimri, pas 8 vitesh premtimesh pambajtura, grabitjesh dhe dështimesh, ato të apni më tërën të keqes? Jo! Ato të zemi qimë pas të keqes? Që kërkon Dibra dhe qifë Shqipëria! Dryshimit dhe ekonomi, dryshimit për si përmarsë të veqëm, dryshimit për investimet e uveja, dryshimit në arsim dhe shëndëci, dryshimit për fermerin Tuarar Dibran e provinën e ti! Dryshimit që prisni nga unë, dhe ekipim dryshimit që meritoni Shqiprin, Antare, Baskini, Leopra! Sotit të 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 tjur dhe